Mirë, do të mbetemi tek e njëjta temë. Kemi një tjetër komunikim të drejtë për të biseduar për temën në cilën fliste edhe kolega Klementina Cenkollari në kronikën që sapo ndoqëm. Në komunikim të drejtë për drejtë kemi zotin Mariani, shefin e Bashkëpunimit në Delegacionin e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me na. Good morning to you. Mirëmëngjes. Atëre, akordohen 15 milionë euro fonde për rindërtimin e shkollave dëmtuara nga tërmeti. Janë përzgjedhur Kamza, Durrësi, Kavaja dhe Kurbini. Përse u përzgjodhën këto qytete? Well, we did not choose the municipalities, we chose the schools. It's schools that are the center of this support. And we have the possibility, and I actually will, at the end of the 100 million euros support that we will give for reconstruction, we will have intervened in 11 municipalities that were seriously affected by the earthquake. Faleminderit për pyetjen. Ne nuk zgjodhëm bashki, ne në fakt zgjodhëm shkollat të cilat ishin dëmtuar, pasi në qendër të kësaj mbështetjeje janë pikërisht shkollat. Pra ne shpresojmë që do të kemi mundësinë, dhe jemi të sigurt në fakt që do ta kemi mundësinë, që në fund të 115 milion eurove që janë akorduar për mbështetje, për rindërtim, pikërisht ne të kemi pasur mundësinë të ndërhyjmë në të 11 zona të cilat u ndikuan dhe u prekën në mënyrë të rëndë nga tërmeti. Ndërkohë, në këtë proces keni vendosur të bashkëpunoni me UNDP-n dhe pushtetin vendor. A mund të na shpjegoni cili do të jetë roli i gjithë secilit? Yes, this is a partnership between the European Union and UNDP. UNDP will be the operational actor in this case. They will carry out the designs of the reconstruction or the reparation of the different schools. They will have to do the procurement for these works. They will have to oversee these works in the field, and then they will have to procure the equipment and the furniture and then hand them over to the municipalities. The municipalities have three roles essentially. They need to guide the work and make sure that the work that is being done is responding to the needs of the communities and to what the municipalities and the inhabitants of the municipalities need. They need to facilitate, make sure that the works can be carried out in the right way, that the necessary permits are there. And then they need to take responsibility, because when the schools are finished and are handed over to them, they need to maintain them and they need to have them work for a long period of time, we hope. Në fakt, ne është e vërtet, pra do të kemi një partneritet. Ne, Bashkimi Evropian, me PNUD-in, pra me pjesën pikërisht për zhvillim të OKB-s. Dhe do të jetë PNUD-i që do të jetë aktori operacional. PNUD-i do të kryej çdo gjë që do të ketë bëj pra në terren, sa i përket për shembull edhe riparimeve të shkollave, skicimeve të ndryshme të këtyre punëve që duhen bërë, pjesën e prokurimeve të punimeve që duhen bërë, por edhe mbikëqyrjen e punimeve. Më pas, PNUD-i do të merret edhe me prokurimin e të gjithë pajisjeve dhe mobiljeve që do të duhen për shkollat e ndryshme, dhe në fund fare, pas se të jenë mbaruar të gjitha këto si punimet, ashtu edhe pajisjet, pra do t'i kalohen në shkollat pikërisht bashkive. Tani të kaloj tek bashkit. Bashkit do të kenë 3 role kryesore për të luajtur. Së pari, ata do të udhëzojnë për sa i përket këtyre punimeve, pra në lidhje me nevojat që kanë bashkit përkatëse. Më pas, ata do të lehtësojnë kryerjen e këtyre punimeve, dhe kur them lehtësojnë, e kam fjalën për shembull lejimin e gjithë lejeve të ndryshme që duhen nxjerr për këto punime, e në fund fare së treti, ato do të marrin përgjegjësi për këto shkolla që do t'u jepen, që do të thotë pas kalimit të shkollave, pra dorëzimet nga PNUD-i me fondet tona tek bashkit, do t'jenë bashkit ato që do t'i kryejnë pra të gjitha punimet më pas në rast se shkollat do të kenë nevojë për gjëra të tjera. Pra mirëmbajtjen e tyre në të ardhmen. Zoti Mariani, Shqipëri si vinë ndihmë edhe 100 milion euro të tjera për procesin e rindërtimit pas fatkeqësisë natyrore me tërmetin e 26 nëntorit. Mund të na thoni si do të shpërndahen ato? Yes, we want to continue with schools. We know that the needs in schools are very important. We did the assessment after the earthquake together with the World Bank, the UN and the government. And we want to continue and provide more schools and better schools. At the same time, we are looking at cultural heritage. There has been a lot of damage
in cultural heritage. This is very important for the history, for the tradition, for the culture of Albania and of Europe. And it is also very important from the economic point of view that it can generate tourism and therefore economic growth. So we will be focusing on these two different sectors. Në fakt, ne do të vazhdojmë me shkollat, pasi mendojmë që kjo është një nevojë vërtet shumë e rëndësishme, pra këtu duhet të ketë mbështetje. Dhe këtë ne nxorëm edhe nga vlerësimi që u bë në bashkëpunim me Bankën Botërore, OKB-n dhe Qeverinë e Shqipërisë. Pra, fokusi i punës tonë do të jetë shkolla më të mira në fund, por edhe më shumë shkolla. Përveç shkollave, ne do të përqendrohemi edhe tek të gjitha ato objekte që kanë të bëjnë me trashëgiminë kulturore dhe që janë dëmtuar. Për ne, trashëgimia kulturore është shumë e rëndësishme për historinë, traditat, kulturën e Shqipërisë, por në fakt jo vetëm të Shqipërisë, por edhe për të gjithë Europën. Po ashtu, trashëgimia kulturore është e rëndësishme edhe për ekonominë, pasi vizitat në vendet e trashëgimisë kulturore sjellin më shumë turizëm dhe kjo në vetvete sjell rritje ekonomike. A do të ketë një ndarje apo shpërndarje të fondit në disa pjesë dhe në periudha të ndryshme, si është menduar? For the schools, as I said, we will be based on where the needs are and to have a proper mix of schools in urban areas, in rural areas, schools of different types, schools that have a high number or had a high number of students and can benefit if repaired or reconstructed a big number of students and families. And for cultural heritage, we are looking at the different needs that were assessed in December and January, and we are going to do more in-depth verifications in the field to see which are the monuments and the cultural heritage sites in which we can intervene in the coming months. Ashtu si që thash, pra në fakt ne do të përqendrohemi pikërisht tek shkollat, pasi do të shikojmë pikërisht dhe do të bazohemi tek nevojat. Pra si që thash, në fakt ne do të bazohemi tek vlerësimi që u bë, por do të kemi parasysh edhe një kombinim ose gërshetim të shkollave në zona rurale, por edhe shkolla në zona urbane. Po ashtu do të marrim parasysh llojet e ndryshme të shkollave. Dhe po ashtu edhe shkolla për shembull të cilat që janë dëmtuar dhe të cilat kanë në fakt një numër shumë të madh nxënësish. Këto do të jenë në fokus të punës tonë. Ndërsa sa u përket objekteve të trashëgimisë kulturore, edhe këtu dëshiroj të them që ne do të përqendrohemi pikërisht tek nevojat dhe këto nevoja që kanë rrjedhur nga vlerësimi që u bë në muajin janar shkurt. Do të bëjmë po ashtu dhe një verifikim shumë të hollësishëm në terren për të përcaktuar pastaj se cilat do të jenë monumentet apo ato vende pra ose objekte të trashëgimisë kulturore ku ne do të ndërhyjmë në të ardhmen. Ndërkohë, si do të bëhet monitorimi i përdorimit të fondeve? Është folur për ngritjen e një agjencie për monitorimin. Kur do të ngrihet ajo? Monitoring is fundamental. This is a very high amount of funds. It's a lot of money. It is also funds that the EU has promised for the Albanian people to help in the reconstruction, and therefore we need to be even extra careful and extra strict on the monitoring and the management of these funds. And thirdly, it is money from the European taxpayers and the European Union citizens who, as you know, are now living a very hard crisis as we are experiencing here in Albania, and even worse. We will do monitoring. Firstly, the responsibility will be with UNDP, and with the colleagues of UNDP, we have selected some specific positions in this new program to deal with monitoring, with procurement, and with control of data. Në fakt, sa i përket monitorimit, do të thosha që monitorimi në vetvete është thelbësor, është tejet i rëndësishëm. Kjo për arsye se këtu flitet për një sasi shumë të madhe fondesh, pra bëhet fjalë për shumë para. Përveç kësaj, është edhe fakti që Bashkimi Evropian i bëri një premtim qytetarëve të Shqipërisë për ta ndihmuar Shqipërinë pas tërmetit. Kështu që për këtë arsye është tejet e rëndësishme që të jemi edhe më të kujdesshëm, edhe më strikte të rreptë në monitorimin e fondeve. Por përveç këtyre dy arsyeve, është edhe fakti se këto janë fonde dhe para që vijnë nga tatimtakuesit e BE-s. Pra, janë qytetarët e BE-s ata nga të cilët vijnë këto fonde, të njëjtët qytetarë të BE-s, të cilët po kalojnë këtë krizë të thellë, të cilën ne e kemi parë edhe në Shqipëri për momentin, por në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian është edhe më e rëndë se në Shqipëri.
Përveç kësaj, ne kemi ndarë përgjegjësitë me PNUD-in, kemi menduar edhe për disa pozicione specifike për sa i përket monitorimet dhe prokurimet. Unë doja të pyesja për në fund të bisedës sonë, por ju thatë, zoti Mariani, që tashmë keni një listë dhe një hartë, po e quajmë kështu, të objekteve të trashëgimisë kulturore, ku do të ndërhyni. Përmendet që do të bëni një verifikim të imtësishëm, kur do të nisej? On the ground, when will that commence? Yes, we actually are going to start now, looking at what is the long list of cultural sites that have been damaged by the earthquake. It is our ambition to try to cover and support as many as possible. We are in touch now with the Albanian authorities, with the Ministry of Culture. They will carry out a first design of what is needed in the different sites. This will give us an idea of the cost of the resources that will be needed, and we will try to cover as many sites as possible that have a big impact, both from the cultural point of view, but also for the development of tourism. And then we will also try to intervene in different municipalities in different areas, as I said, among the 11 affected by the earthquake. Në fakt, ne do të fillojmë që tani, që do të thotë që ne do të përpilohet pra pikrisht edhe një listë, të themi, e gjatë e këtyre vendeve, vendodhjeve ose objekteve të ndryshme të trashëgimisë kulturore, të cilat janë dëmtuar nga tërmeti. Dhe që do të thotë që ne do të dëshirojmë, ose ambicia jonë, qëllimi ynë është që të mbulojmë rindërtimin ose rikonstruktimin e sa më shumë objekteve të trashëgimisë kulturore që të jetë mundur. Dhe puna do të fillojë fillimisht pra me përfilimin e një liste të themi nga Ministria e Kulturës. Ata do të hartojnë së pari atë listën e nevojave për çdo objekt të trashëgimisë kulturore, pra se çfarë nevojitet në secilin prej tyre, që do të na japë ne një ide të kostove për cilat bëhet fjalë, dhe më pas pra ne do të kalojmë pikrisht tek përzgjedhja e këtyre objekteve të trashëgimisë kulturore, sa i përket për shembull rëndësisë së tyre për zhvillimin e turizmit, dhe mbi të gjitha do të përpiqemi që të mbulojmë, siç e thash, jo vetëm sa më shumë objekte të trashëgimisë kulturore, por edhe në sa më shumë zona të ndryshme nga ato 11 që u prekën nga tërmeti i 26 nëntorit. Zoti Mario Mariani, unë ju falenderoj për kohën dhe përgjigjet që datë. Thank you. Faleminderit juve.